Me parashkimin e muajit shkurt 2026. Duket se kemi një muaj ndryshe nga muajt e tjerë, ndryshe nga ndikimet, edhe pse është i shkurtër, por ka shumë veprime dhe ndryshime të gjata. Duket se gjithashtu, pikërisht, muaj shkurt për 2026 nuk është një muaj zakonshëm. Është një muaj që bën histori sepse lëvizjet planetare dhe fenomenet astrologjike nuk përshkruajnë thjesht gjendjen shpirtërore, ato sjellin ngjarje, vendime, ndryshime të kursit të tyre. Fillojmë intensitetin e hënës së plotë, e cila ngjall pasione, ego dhe konflikte. Pastaj kalojmë në një periudhë ku logjika detyron, stresi kërkon të vihen në rregull dhe gjërat të ndryshojnë. Ndërsa surprizat dhe komunikimet dhe marrëdhëniet na kujtojnë se asgjë nuk qëndron në vend. Megjithatë, momenti historik i madh është zinxhiri i ngjarjeve që fillon me hyrjen e Saturnit në Dash, kulmon me eklipsin diellor në Ujor dhe vulos muajin me lidhjen e rrallë Saturn-Neptun që ndodhet në Dash. Një kënd që ndodh afërsisht çdo 35 vite dhe sinjalizon fundin e një epoke të vjetër dhe fillon një epokë e re. Në të njëjtën kohë, Mërkuri në retrograd tek Peshqit në dhjeticën e tretë dhe fundin e muajit që kërkon të ngadalsoj, të kontrolloj dy herë detajet, të shqyrtoj dhe rishqyrtoj marrëveshjet dhe të dërgojmë me kujdes ato që thuhet. Por e dëgjojmë dot atë? Por kjo mbetet në anën tuaj. Në këtë ndikim për 2026 do shikojmë dhe çfarë ndodh. Kemi datën 1 shkurt. Data 1 shkurt duket se muaji fillon me një hënë luan, me interkëndësh me Neptunin në kundërshtim me Marsin. Nga ana tjetër ekziston frymëzimi, ndikimi, mundësia, besimi dhe shumë gjëra të tjera, me Marsin që sjell reagime konkurrence në një çështje të drejtave, dinjiteti ose kundrejt asaj çka neve duam të bëjmë me të drejtën tonë. Mund të bëhemi kryefjala e jetës suaj të përditshmërinë personale. Praktikisht, dita favorizon qëllimet, por ka nevojë për masën dhe jo vetëm kaq, sepse nëse nuk kemi të sigurt, nuk kemi ato që duam të realizojmë. Të vëmendshëm në planet që keni, duhet bëjnë shenjat Dem, Luan, Akrep, Ujor të dhjeticit parë. Data 2 shkurt. Hëna e plot në Luan arrin kulmin e emocioneve në përballje me Marsin, që merr pjesë në kundërshtim me ndikimin e madh që ka të bëjë, sepse rrezaton, ndryshon, vendos. Kjo është një ndikim mjaft i mirë, sepse pikërisht ky ndikim që loz me anën e punës dhe në anën tjetër kërkon vendosje. Në praktik, keni kujdes nga lëvizjet egoiste, sepse reagimi që do kemi është ndikimi më i madh që mund kemi në fushën e punës. Gjithashtu, ajo që do të kemi më të vendosur, që do të jenë dhe më çështjet më madhore që do jenë, është Demi, Luani, Akrepi, Ujorit e dhjeticit të dytë, sepse ka një ndikim shumë të madh në ato çka ta kërkojnë dhe bëjnë. Kemi datën 3. Data 3 shkurt, me hënën në Virgjëresh, në një kënd me lidhjen jugore që sjell përsëri ndjenjën dhe kjo që duhet dhe realiteti i ashpër i detyrimeve. Dita ju vendos në një rrjedh korrigjimesh, gabimesh, lëshimesh, detyra të pezulluara, por gjithashtu, në të njëjtën kohë, mendja mund të jetë e freskët, e pastër dhe ajo që duam e marrim me të drejtën tonë. Në fakt, dita shpesh sjell kthjellime të një çështje të vjetër, ose nevojën për të mbyllur diçka që është zvarritur në kohë të tëra. Mos i shtyni situatat emocionale por zgjidhni praktikisht, sepse kjo ndodh për sa përket shenjave binjak, Virgjëresh, Shigjetar, Peshk të dhjeticit të dytë. Data 4 shkurt. Një ditë shumë e rëndësishme. Vini veshin se do më kujtoni. Hëna nga Virgjëresha në një gjashkëndës me Jupiterin në Gafore krijon një klimë ndihmë për zgjidhur çdo lloj problemi. Është një ditë që i shtron gjërat. Janë dita më produktive dhe jo vetëm aktivitete që mund të keni, por është më produktive në ato që do të keni dhe mundësitë që do të jepen. Ngjarja e madhe, Urani kthehet në drejtimin drejt për së drejtë në Dem, kjo do thotë ka përfunduar kursin e tij në prill të 2026. Deri atëherë, ngjarje që po ecin shumë shpejt dhe vala e fundit e ndryshimeve
pritet të filloj pikërisht mbas këtij muaji në vazhdim. Data 5 shkurt. Data 5 shkurt me Merkurin në ujor, në 4 me Uranin në Dëm, është një ditë ku lidhje me informacionin, një mesazh, një lajm, një telefonat ose një ndikim që ka të bëjë në fushën e teknologjisë. Ajo që do të keni kujdes me datën